Zoti Fandi, përshëndetje, faleminderit që jeni me ne sot. Mirëdita dhe juve, faleminderit për ftesën. Atëherë, si e shihni vendimin për lëndjen hapur të shkollave? A nuk mendoni se ato në vetvete përbën një vatër për hapjen e COVID-19-s? Çdo gjë përbën një vatër në këtë periudhë kur flasim për pandemi, nuk janë vetëm shkollat, nuk janë vetëm klubet, nuk janë vetëm zyrat. Për mendimin tim, çdo njeri mund ta ketë takuar koronavirusin, ose çdo njeri mund të jetë potencial i rrezikshëm për të infektuar njerëzit me koronavirus. Mbyllja e shkollave do me thënë që këta fëmijë duhet të rinë në shtëpi dhe krijon një problem social të dytë që u krijua edhe në periudhën e mbylljes së parë kur u mbyllën komplet shkollat dhe nuk tregoi se u ul apo nuk veproi ajo mbyllje e rigjit e shkollave që të ulte për hapin e pandemisë. Fëmijët janë ata që kanë virulencë, kanë pak simptoma ose as pak simptoma në këtë rast. Për mendimin tim, nuk ka rëndësi shumë mbyllja në këtë periudhë, sepse mbyllja ne e provuam dhe tregoj që nuk vepronte, ka më shumë parandalimi duke mbajtur maskat, sepse mbajtja e maskës, jo vetëm në ambientet të mbyllura, por edhe në rrugë, pengon virusin që të depërtoj të ty, ose në fjalë më të thjeshta, në qoftë se dikush të shtin në fytyrën time dhe unë kam mask, unë mund të marrë 5 deri në 10 viruse në vend që të marrë 100, dhe këto 5 deri në 10 viruse më krijojnë mua probleme më pak ose një infektim më të lehtë në mënyrë që të krijojnë një imunitet më vonë, në qoftë se është e mundur. Kurse mbyllja e klubeve, e pubeve, ajo ka rënë sipas qeverisë britanike, ka rëndësi sepse njerëzit në klube, në pube, kur shkojnë me hangër me pinë, nuk i vënë maskat. Kur jenë në një klub natë ose në një ambient me muzikë të lartë, njerëzit fillojnë të bërtasin, të thrasin dhe rrisin më shumë spërkatjen, atë spërklat që i quajnë në Shqipë, duke folur me njëri tjetrin. Natyrisht, nëse jemi ne dy vetë duke folur përballë njëri tjetrit në një ambient të qetë, zërin e kemi të ulët. Nëse flasim në një ambient ku ka shumë zhurmë apo të tjerë njerëz flasin, detyrohemi të rrisim zërin dhe detyrohemi që të spërkasim më shumë. Ndërkaq, si duket realisht gjendja atje? Si duket trendi i të infektuarve? Po, trendi. Unë punoj në një departament të emergjencës dhe urgjencës ku aty ku hyn pacientët me viruse, ose të sëmurët me viruse. Kur flasim për rritjen e rasteve të infektuar me koronavirus, për mua nuk është një gjë sakt, është rritja, për ajo që ka rëndësi është rritja të sëmurëve, sepse kemi njerëz të kontagjuar me koronavirus dhe njerëz të sëmurë me koronavirus. Deri para një jave, të them të drejtën, në spital mund qikonim një ose dy në ditë që vinin të infektuar me koronavirus në gjendje që kishin nevojë oksigjen dhe shtrim në spital. Çuditërisht, nga e entja e deri të dielën, deri sot që kam qenë në turn në mbas ditën në spital, kemi pasur 2-3 raste çdo orë me njerëz që kanë me pneumoni të sëmurë nga koronavirus. Zoti Fandi, si e shpjegoni ju këtë fenomen? Pse ky shtim tani në këtë moment? Mund të jetë periudha e kohës, mund të jetë përhapja e virusit, rritja e virulencës në bazë të klimës. Këtë gjë nuk e dim, po ta dinim do kishim vepruar në mënyrë të saktë, por secili jep ato ide dhe teoritë e tij. Mendimi im është mbajtja e maskave, sepse duke mbajtur maskat e parandalon edhe në ambient përjashta, siç e keni bënë në Shqipëri. Për fakt të keq këtu maska nuk është me detyrim në Angli, në rrugë. Kurse ju e keni marrë atë maskë, edhe mbajtja korrekte e maskës, në qoftë se maskën e mban poshtë e goja edhe lën hundën jashtë, më mirë mos e mbaj për të mos merr marr gjob. Është si puna e ripit sigurimit të makinës dikur që njerëzit nuk e kuptoshin edhe nuk e vinin ose e vinin kot falso për të bllokuar zilen e makinës. Kurse më vonë u pas e ripi sigurimit të shpëton jetën. Edhe tani maska është e njëjta gjë si ripi sigurimit. E qartë, më lejoni t'ju pyes, juve të keni frikë se mos infektoheni me COVID-19 apo e keni kaluar? Unë e kalova në prill. Si, e kalova në gjendje të lehtë? Në gjendje shumë të keqe. Po, kam qenë 5 ditë shtruar në spital me oksigjen, me një pneumoni të rëndë nga virale, ku ka qenë dhe periudha e fillimit, një periudhë kur asnjë nuk kishim mjekime, asnjëri nuk t'i jepte asnjë mjekim sepse vetëm oksigjen, nuk e dinin ç'a t'i jepnin.
Kështu që më desh pastaj duke fol me kolegët në Itali, duke diskutuar, duke shpërndar eksperiencën dhe atje filluam të mësonim si ta kuronin koronavirusin, çfarë duhet të jepni në koronavirus, derisa dolën ato guidelines për të kuruar në mënyrë për të luftuar, sepse për të kuruar akoma nuk mund ta kurojnë, për të ulur sa më shumë pasojat negative të koronavirusit. Fatmirësisht ju e keni kaluar dhe na vjen mirë për këtë, sepse në fund ditës është një vlerë shtuar atje edhe për shërbimin spitalor, sepse ju jeni në vit parë të luftës. Po, ajo është në vit të parë tani. Problemi është ne nuk e dim imuniteti që ndron apo jo. Për momentin unë kam imunitetin dhe kam dhuruar dy herë plazmë këtu në Angli. Por nuk e dim sa kohë do zgjatet. Shpresojmë të zgjati. Megjithatë, edhe pse e kam kaluar, edhe pse e di që nuk potencialisht nuk mund të më zej më, në maskën e vë. Biles, unë punoj bashkë me gruan time, të dyjemi mjek në urgjensë në spital, e në është bëra shprehi maska sa, dole në puna, hypo në makinë, në mes të trafiku, duke u kthyer në shtëpi, isha akoma me maskë, do të thënë nuk harrova që e kisha maskën. Jam bërë si punësuese. Dash normaliteti i ri, kështu po cilësohet. Po. Kur jam sa hiqja atë maskën, sa të dal në punë tani bollma. Po gjendja e spitaleve, si janë kapacitetet spitalore aty? A janë në gjendje të përballojnë këtë fluks në shtim? Këtu desha të flisja diçka. Gjendja e spitaleve gjithnjë ka qenë e rëndë, por këto ditë kemi parë që njerëzit presin me kohë të gjatë për të gjetur një shtrat në spital, sepse ka filluar ky boom i menjëherë, do të thonë, është plasi, shumë njerëz vinë me të sëmurë, një pjesë e mirë e tyre janë mesatarisht mosha 40 deri në 70 vjeç. Pse kjo? Sepse janë ata që janë më aktiv në jetë, ata që dalin, ata që nuk e çajnë kokën, ata që e kujtojnë veten se janë të fortë, nuk i zë. Ata që janë 70 vjeç e sipër 80 vjeç rinë më shumë në shtëpi. Dhe e din që po të sëmuren do vdesin. Kjo është e keqja. Tjetër gjë që këtu flitet edhe në shkëdi, ju e dëgjuat dje intervistën e Borisit, unë nuk e dëgjova se isha në punë, po e lexova ndarë kur u ktheva në punë. Dhe më bën përshtypje disa citime të tij, që mbase juve ju kanë shtuar e shumica lajme ju kanë shtuar. Po u lexoj një nga këto, çfarë thot Boris. Thot, doktor dhe infermierët mund të forcojnë të zgjedhin se cilët pacient do të trajtojnë. Kujt do t'i japin oksigjen dhe kujt nuk do t'i japin oksigjen. Kush do të jetoj dhe kush do të vdesi. Mr. Johnson said, tha, të gjë. Pra, ka që rëndë është situata? Situata për momentin nuk është ka që rëndë, por këtë e thotë kryeministri, a i që drejton vëndin, a i që populli ka zgjedhur për ta drejtuar këtë vënd. Dhe kjo është një gjë shumë, shumë e rëndë. Nuk e di se i ka shpëtuar, apo i ka thënë seriosisht. Johnson i këtë gjë. Sepse unë nuk mund të vendos kush do vdesi apo kush do jetoj. Unë do luftoj si mjek që të jetojnë të gjithë. Pastaj fati nuk i dihet. Në qoftë se këtë do ta kishte thënë kryeministri shqiptar, aty do kishte pras lufta. Por për fat keq nuk e ka thënë, për fat mirë nuk e ka thënë. Le të shpresojmë që mos shkojmë në atë pikë. Absolutisht jo. E vetmja tjetër gjë që flitet në dokumentat e qeverisë dhe ishte flitet një gjë që brenda periudhës së krishtlindjeve spitalet nuk do kenë kapacitet për të trajtuar të gjithë pacientët. Këtu flasim në Britaninë e Madhe, ku është një shërbim shëndetësor i përparuar sipas nomenklaturës ndërkombëtare dhe ky është rreziku. Për çfarë duhet të bëjmë ne për këtë? Okej, të flasim politikanë, le të flasin në shpunën e tyre ata që kanë qef atë punë. Ne duhet të veprojmë në mënyrë koshente, po jo vetëm mjekët, gjithë komuniteti. Si mund të mbrojmë nga koronavirusi? Duke mbyllur në shtëpi, duke izoluar, jo. Duke dalë vetëm kur kemi nevojë për të dalë, po jo vetëm jo të dalim e takojmë njërin e tjetrin në mënyrë të shpërdhë. Për hapin, duke mbajtur distancën dhe duke mbajtur gjithnjë maskën, po jo maskën kot nën hund, nuk ka kuptim. E qartë. Është vetë një mënyrë mbrojtje, për momentin nuk ka ilaçe, të kishte ilaçe natyrisht do merreshim ilaçe. Gjithë ilaçet që japin janë simptomatik, ulin ato simptomat. Edhe tjetër gjë që unë isha në Shqipëri në shtator, edhe vura re që rastet me koronavirus ishin rritur. Se cili mjek ka protokollin e tij, se cili ia fut terapist si ti do i qefi, kush është ilaçi më i shtrejt, kush është ilaçi më i mirë, i shtrenjti nuk është i mirë. I sakti është ilaçi mirë. Në qoftë se duhet të ndjekin një protokoll, është mirë ta ndjekin të gjithë njësoj, jo se një profesor jep këtë, një profesor jep atë. E qartë. Kjo nuk është pranueshme. Zoti Fandi, ju falenderoj shumë për këtë bisedë dhe ju uroj punë mbar në vim.